një përgjigje du të japë shqiptarve, do të sqaroj takimin 90 minutësh me Slobodan Miloševićin në Kretë. Sepse përbën për te, për të tjera nuk do të merën fare, po këte jam përpjek të aqoj dhe mesaj në përmjet të tjerve që zotëri do të sqarosh vendin të fari ishtë ai takim në një kohë kur shqiptarët përjetonin plojnë serbe në Kosovë. Nuk e ka sqaruar, dihet, por të mos u marr me te që kanë avulluar një shishe whisky së bashku dhe disa gjëra tjera, po atë janë të parandësishme. Rëndësishme është që ai, ja themu për dignitetin e tij që ka qenë kryeministër, se ka qenë kryeministër, ati i takon të thotë shqiptarve qartësisht për atë takim dhe të mos merret vesh nga arkivat e Beogradit se cili ishte takimi.